Belç TV shpall të hapura audicionet për speaker e lajmesh. Të interesuarit për këtë pozicion pune, janë të mirëpritur të paraqiten pranë zyrave të televizionit, që për ditës së hënë e deri në të mërkur, nga ora 9:00 deri në orën 11:00, ose të telefonojnë në numrin e telefonit celular 068 22 65 777.